në një rreth shumë të shkurtër të disa vjeçar, pak fare, ndrohen tre ministra me problematika shumë të thella. Po ç'a ndodh? Pse me ministrin e Brendshme e pse jo me ministri tjetër? Faktikisht personalisht preferoj që të jem sa më larg e insinuatave politike, por realisht ne nuk i shmangemi dot dhe un kur shpreha që parë që dhe ajo vrasjet e 25 vjeçarit ka rezultati i arrogancës dhe i frymës në tërsi që fillon nga kryeministri dhe deri te policia më e thjesht. Në këtë kontekst edhe lvizja që ka bërë Rama me tre ministra, do thot, kemi tre pamje të ndryshme për mendimin tim. Kemi zotin Tahiri, i cili unë e kom shprehë dhe vazhdoj ta kem mendimin që me bekimin e Ramës kanabizoj Shqipërinë. Dejsa ngecin e rjetin e asaj. Pa i si nga qënë me i sukseshme, apo ja? Po tani, varet në qëfar perceptimi e kemi, se përmendimin tim nuk ka qenë me i sukseshme, përmendimin tim ai e shkatroi policinë e shtetit. Ai që shkatroi policinë e shtetit është pikrisht Sajmir Tahiri, sepse kur them e shkatroi komparasysh inkriminimin që i bëri policisë së shtetit, zoti Hoxha ka qenë prezant disa parcela kanabis dhe është në tëra kohrat ka policë të inkriminuar. Duhet më rashë më artan kur shkon që i viziton këto parcelat. Por është i vetmi ministër. Si piktor. Një minutë. Shqo njërat. Pas është vizit turistike. është i vetmi ministër që e ndërtoj kanabizimin në sistem në policinë e shtetet. Qka do të thot, punojës i policis, thash në tëra kohrat ka inkriminime nga punojës të policis edhe në Shqipëri edhe në Perëndim edhe në SBA, por që të shkoj punojës i policis shtetit, që të nëmëroj rënd të kanabisit dhe të vazhdoj zinxhiri i trafikimit dhe tek ministri, vetëm kone sot të ahire ka ndohë. Artan. Atëherë, kemi një ministri të dytë i cili fletë për moral dhe nuk ka lidhë me moralin, sepse i vlajti ka qenë e dënuar për drogë dhe i vlajti, që kjo du të athëm për herë të parë, ndo shta në publik, ka qenë dhe i procedur masi ka në Shqipëri për trafik të automjeteve. Dhe ka një procedim vlorë që asë i media nuk e ka kapë, unë kom pas fatin, kom qenë dëritu sa tje dhe e di. Shkojnë të verifikoj. Pra, dhe ai... Në fatani, ju e dinit, po zbot gjë. Jo, unë, ai procedimi si të bëjon, me që atribut është bëjon. Po nuk e di, ta bënit publike, nuk e di, qëfar mund të bënit. Pra, unë e kom bo publike, po sa dhe gjuzorem qënë si ka. Por, ai, kur jep të moral, i vlaj vetë ka qenë procedur penalisht për trafik të bjetë e motorike nga policia kufitare Vlorës. Ajo ka ndodhë masi unë në më largu nga i post. Dhe vjen një ministri tjetër me një background ushtarak, e cili futi një frym militare në policinë e shtetit. Në momentin që erdi, filloj të mori nga struktura e ministrisë mbrojtjes punojës dhe t'i kaloj në policinë, si shto zotria, po atrajnimet për kacë dhe indjeri është vra një policinë Nazarat, e cili nuk është bu asë një loj analize në strukturë si e dhe ky, sa i trenuar që, si shkoj dhe si u vra. Pra, dhe fryma militare gjetim shtetje dhe nga Zoti Veliu, i cili dhe ky ka një background të shkollimit në Turqi, gjoja shkollë policore, por më shumë ka karakteri ushtarak si puna karabinierit.